patjetër që është prej pozicionit. Pra nuk është prej Besar Xhaferit apo le të themi vetëm kontributeve të mia që un kam bërë, po është tradita e vjetër në Partinë Demokratike që pozicioni kryetarit të Forumit Rinor, të gjithë forumeve dhe Forumit Gruas. Jo, është gabuar dikur me Belin Klliçin, kështu që. Patjetër, po thash është tradita. Pra ajo është tradita ka. Ajo është aksident. Ajo është aksident. Okay. Siç ishte edhe Lulzim Basha, tjetë kryetari i PD-s, aksident, edhe ajo ndodhi si aksident. Okay. Por tradita në zgjedhjet parlamentare patjetër është që kryetarët e forumeve janë kandidat për deputet dhe janë në 10 të parët pra në Tiranë. Kjo ka qenë. Por megjithatë se përmendet si batut po e them që e bëjmë gjumin e qetë. Në fakt ata që listë sigurt të mbyllur. Ata që janë në listë të sigurt të mbyllur e bëjnë gjumin dhe më trazuar sepse do kenë përgjegjësi për rezultatin politik të zonëve që do marrin përsipër si drejtues politik. Unë e kuptoj patjetër, ngjan, pra dikush do thotë punë e madhe ti do bësh deputet, por nëse do të fitosh zgjedhjet dhe nëse do të jesh politikan, duhet të synosh të fitosh zonën, jo të fitosh mandatin. Kështu që unë jam tek dega 8 edhe te dega 4 dhe aty kam prej 2-3 muajsh që bëj drejtimin politik për të përgatitur degët dhe terrenin për të fituar rezultatin në këto degë. Tani, si një i ri në Partinë Demokratike, në politikë, si ndihesh që në lista, për shembull, sidomos tek pjesa e sigurt, janë vetëm xhaketat e vjetra dhe të paktën kjo është formula e përgjithshme, ose mund të ketë tek tuk ndonjë përjashtim, por mungon fryma. Janë akoma emrat që s'mbahet mend. E kuptoj këtë gjë që patjetër që shoqëria do fytyra të reja, do politikanë të rinj etj. Ne si Partinë Demokratike jemi parti konservatore, pra këtë gjë kemi vendosur. Pra ne bashkojmë të vjetrën me të ren. Funditës kështu ka qenë Partia Demokratike, një parti që mundoi të gjithë flukset ti bashkoj që janë patjetër të mendimit qendrës djath apo djath. Dhe për ne mosha nuk është se ka pasur ndonjëherë rëndësi mosha e vjetër, por rëndësi ka gjithmonë kontributi dhe eksperienca. Dhe në listat e hapura do kemi të rinj, do kemi dhe prurje të reja, por unë jam me besimin që politikanët dhe sidomos ai parlament që është olimpi i jetës tonë publike, ku bëhen ligjet, ku vendoset fati i Shqipërisë në reforma të ndryshme apo dhe në mbarvajtje e saj ekonomike, diplomatike etj, duhet të jenë njerëz me eksperiencë. Dhe unë nuk mendoj se eksperienca është diçka e gabuar për ta pasur një deputet që do i bashkohet përsëri parlamentit. Pra, unë nuk e mendoj se është problem për mua, personalisht. S'besoj se është problem as për votuesin. Po është problem për këtë të fundit nuk është problem? Jo, sepse ishte kështu. Sepse sidomos mund të kishte votuar. Unë mendoj që na kanë votuar, po ju kanë votuar, por jo në shumicë se kanë fjalën. Mendimi im është që ne na janë vjedhur zgjedhjet. Pastaj nëse unë bie dakord me këtë tezë që ne si mi votuar aq sa mund kishim fituar, i bie që unë pranoj që Edi Rama fiton zgjedhjet. Ngjallni frymën në elektorat? Po patjetër që ngjallën. Cila është fryma juaj, sepse janë të gjithë fryma. Më thuaj një emër të ri në grupin parlamentar të Partisë Demokratike për shembull. Te lista e sigurt. Jo, flas tek ekzistuesit që janë tani nga mandati i vjetër që po mbaron. Po Gazmend Bardhi fytyrë e re ishte, s'kisha asnjë mandat më parë. Gazmend Bardhi. Po shiko, unë nuk e kuptoj vetëm për të konsumohen vetëm këta të opozitës, ata që qeverisë janë gjithmonë fringo të re. Ata gjej fringo të rinj. Po dakor, po atëre kanë një jetë, domethënë aty. Po pra, si alternativë, si shpresë, mund të shkojnë sërish qytetarëve. Po jam aty jap. Gazmend Bardhi ishte fytyrë e re. S'kishte qenë deputet në 2021. Belin Këlliçi për herë të parë. Më flamur në Katritan Sheu, po mi përmend emrat. I shkojnë këta si frym, si shpresë qytetarëve? Ina Zhupa. Sigurisht edhe në kampin tjetër, nuk po them që. Ina Zhupa, po t'jap me emra. Fytyrë e re, po ashtu. Elda Hoti. Fytyrë e re. Andja Ulliri. Fytyrë e re. Okej, më kishte edhe njerëz dorë, dakor. Vazhdoj prapë me tjera. Po jo më vazhdoj me tjera. Në parim dhe ti e di se çfarë po them unë. Edhe un parim po të them që mbi gjysma e grupit parlamentar të Partisë Demokratike fytyrat reja ishin 2021. Pse merreni vetëm me fytyrat e vjetra? Pra ne bëjmë një mozaik. Po që të fitoni ju më. Jo, po e them si koncept, edhe për teleshikuesin. Ne bëjmë një mozaik. Kemi dhe të reja dhe të vjetra. Nuk mund të ketë 100% reja.
Për ndryshe Po mirë, po nuk do ishte në pozita të tjera Partia Demokratike nëse sot nuk do e drejtonte Sali Berisha për shembull. po do ishte në pozita më të këqija patjetër. Pse? Sepse atë problematikë që pati Partia Demokratike. Asnjë idenj për Jo. atë pozicion, vetëm Sali Berisha. Në konditat që ishte Partia Demokratike, në atë Kur sulm. ti gje Sali Berisha do shuhet Partia Demokratike. Jo as pak, ne Po kur si? tiki Sali Berisha do jemi në pushtet, dhe nuk shuhet Partia Demokratike, se ne pas 11 majit patjetër që do fitojmë. Por në këto 3 vitet e fundit që keni Partia të- Demokratike ka kaluar të gjithë kalvarin e sulmeve diplomatike për te oqeanit, e sulmeve të ambasadës amerikane, e sulmit të drejtësisë që u zvarrit 3 vjet, ajo vull e famshme, kupton? 3 vjet. E garës në zgjedhje pa logo, pa identitet elektoral, pa komisioner, pa numërues, pa vëzhgues, patjetër që një karizëm me një lideri tradicional që e ka lidhjen me antarin e Partisë Demokratike më të fort. Po the na janë vjedhur. Tani ishim nuk më le ta gjendje të mbaroj, keqe pra. ose na janë vjedhur. Nuk Ose më ku le e ta di që mbaroj. nuk do të vidhen prapë. Nuk më le ta mbaroj se pyetja ishte në çfarë gjendje do ishte. Unë nuk po them, okay, Jo, e kam fjalën Po- kishte po- një drejtues të ri, a do të Po normale që ti kanë vjedh votat që kur s'të lën komisioner numërues ti kesh për ti numëruar në 2023-shin. Normale që ti kanë vjedh votat kur nuk të lën identitetin tënd elektoral ta kesh në listë, po ja japin dikujt tjetri. Normal që ta kanë vjedhur. Unë pyes, po formalisht se unë nuk pres që ti të japësh një përgjigje ndryshe. Edhe përgjigjen time do jap, po e jap me një argument. Po ti je në listë të sigurt si do ja, po ti ishte tek ajo e hapura. Po. Edhe mund të thoje diçka më shumë. Tani për shembull, Po pse çfarë do thoya po disha tek e hapura? Jo, do kishte ndoshta guxim të thoje diçka më tepër. Deklaratat e mia gjithmonë kanë qenë jashtë kornizës Partisë Demokratike, por te kjo gjë ashtu e besoj se unë në 9 shtator Sali Berishës i kam dalë në krah. Po pra, firmoset një koalicion, ju bët një koalicion ju? Po. Po, për Shqipërinë madhështore. Realisht kupol madhështore të duket përbërja ati koalicioni ju? Është programi elektoral i Partisë Demokratike që do jetë për Shqipërinë madhështore, nëse e keni ndjekur. Koalicion që se ka parë më herët historia, tha zoti Berisha, koalicion i elitave politike. Po, patjetër. Elitë politike është Fatmir Mediu për mua. Po, Fatmir Mediu është elitë politike për mua. Edhe Vangjel Dule, po ashtu është një politikan karriere që ka kontributin e tij. Selami Jenisheri. Ato janë parti, unë e kuptoj spin-offin. Ato janë parti shumë të vogla që si thosh patjetër në janë bashkuar, po nuk janë qendra e fokusit. Tjetër që mediat atë duan bëjnë, të jenë spin-offin drejt 2 emrave, që funditës janë shumë herë më nderuar se Edi Rama. Për atë punë. Po të njëjtët aleat janë që kemi parë thua s'mbahet mend. Po më dakor këto parti ka Shqipëria. Në funditës këto parti janë. Pra këta aleat që ne kemi sot, këta aleat që kemi ne sot, këta aleat që kemi ne sot i ka pas Edi Rama 2013. Këto parti janë. Po pra këtë bëni, eri ka njëri, eri ka tjetri. Po kjo është ky është tregu politik. Po pse pranoj? Ata që janë futur, po ti je i ri, duhet luftosh për ta ndryshuar tregun. Jo pazari, tregu, pra, aktorët politik, këta janë. Këta që kanë dalë të rinj. Jo, po ti nuk duhet të ngresh duart se ti je i ri. Po pse çfarë do të bëj parti treun? Po jo, më jam bashku Partisë Demokratike. Po pra, po për ta ndryshuar këtë treg pra. Po si ta ndryshoj këtë treg? Unë besoj te Partia Demokratike si parti. Ai janë bashkuar që 23 vjeç. Si parti. Po tisha se doja, po pra, po të doja se do ndroja, edhe në botë nuk bëhen parti çdo vit. Të miqtë e mi në Angli i bashkojnë Partisë Konservatore Angleze, që është partia më e vjetër në botë. Kështu i ka eksponentët? Si? Kështu i ka eksponentët? Për çfarë? Po për shembull, jo vetëm që janë prej 3 dekadash aty, po ka nga ata që Një Fatmir Mediu s'është prej 3 dekadash, as Vangjel Dule s'është prej 3 dekadash, 2 dekada. Po mirë 2, është më mirë, Po bëra një korrektim. Për më tepër që kanë si nga kampi Majdë që kanë edhe çështje të hapura me drejtësinë, pra pse duhet patjetër kaq ka marr fund Shqipëria, nuk ka. Jo, mos ka marr fund Shqipëria. Nuk ka intelektual që mund të bashkohen, nuk ka njerëz që duhet përfaqësohen gjithmonë nga Më vjen shumë keq. Kësaj radhe elektorati shqiptar ka mundësinë të zgjedhë 4 figura komplet reja, më të zgjedhë ata, pse më PD-ja ka fajin. PD-ja kjo është. Ama vetëm Ramën mos ta votojnë, se s'është e re. Rama nuk është i ri. Okej. Pra kam ty nga kampi blu. Po them për atë elektorat, siç ju po e përfaqësoni me pyetje, po më kam unë një përgjigje, voto Adriatik Lapaj. Voto Agron Shenj. Voto Endri Shabanin. Voto Arlin Çorin. Po nuk po tallem, po e them tamam. Ata që duan
një treg më të ri politik, edhe në emër partije Po pra, dhe në fytyra, të votojnë këta. Jam shumë dakord. Le ta votojnë. Vetëm Edi Ramën mos ta votojnë. Gjithë koncepti është vetëm Edi Ramën mos ta votojnë. Shqyr kanë dalë dhe këta që mos tjetë justifikimi pse më me Saliun, hajtë s'kam çat bëj po ja jap Ramës. Po mirë, ju i trumbetuat me shumë të madhe procesin e primareve dhe në fund u bë siç kryetari. Jo, patjetër. Primarja kualifikoi. Po vetë zoti Berisha publikisht pas primareve deklaroi se jo rënditse para primareve. Ka nevojë për korrigjime. Pra nuk do të zbatohet më tamam rezultati i primareve, sepse në fillim u tha që primaret do të diktojnë po nuk kam keq kuptuar. E ke keq kuptuar se po ta them unë tani, unë kam qenë mbledhje kryesie, kam qenë mbledhje këshillit kombëtar, kam qenë te këto. E vërteta është e tillë që primaret u mor vendimi që janë kualifikuese por jo rënditse. Këtë e kemi përmendur. Pra, e keni ndjekur. Janë kualifikuese pra. Pra, janë kualifikuese po jo rënditse. Po pra, kualifikuese po them unë. Për shembull, ke Florian Agaron, që mori vetëm 36 vota në Durrës. Unë do merr me emra. Apo do ta ilustroj më shumë po. Dakor pra. Për ta vërtetuar unë ty që u rrëzua procesi. Derisa të mbaroj unë ilustrimin e fenomenit ose merrem me emrat. Mirë, okay. Okej? Them, është kualifikuese. Nuk është rënditse. Për dy arsye. Sepse në një listë duhet kemi përfaqësimin dhe gjinor, kështu që po të jetë rënditse i bie të vënë veç burra. Se ata marrin shumë vota nga tërë. Do përfaqësohet do përfaqësohet dhe gjinia. E dyta, do përfaqësohen rajone të një qarku. Pra, shembull kot, në Fier mund dali ai nga Fieri më i votuari, po do përfaqësohet dhe Lushnja. Kështu që ti nuk mund nxjerrësh vetëm Fierak. Do nxjerrësh nga Lushnja. Tjetër gjë që kandidati i Lushnjës doli pari. Primare do diktojnë kandidatët. Pse gënjyes ka? Po jo më e kemi thënë para primares. Po se pas ke ndjekur, nuk ka si problem. Unë e kam ndjekur, po e kemi thënë para primares, jo, e kemi thënë para primares, këtë detaj. Pra janë kualifikuese.